tramuje në afon në shenjë, edhe biznesës ka posë kërfartar dhe na, përveç në dimës 270 euro që i ka jepë qeveria për punëtor. Për ndryshe, në dimën për qira, për diçka se kam nuk o boja. Mas ne ju hapë, tash pe orës 9 që i për mshejë lëmazat e reja, të e rma atleta po prapë në dëmëtojnë. Se nuk po mbrina me punu me kapacitet pilotë. Pres përmirësimin e kushteve për gastronomi, për gjitha bizneset në Kosovë, kërkojmë subvencionimin e pagave, kërkojmë mbulimin e qirave për 50%, kërkojmë shtyrjen e krediteve, kërkojmë uljen e të vëshës në 88%, i kërkojmë drejta tona që jenë të i botë gjitha shtetet e botës. Nuk jenë të na përkrarë, nuk jenë të na dhonë dorën shteti, këtë për kërkojmë. Falimderit të gjithëve. Falimderit të gjithëve. Falimderit të gjithëve. Falimderit të gjithëve. Falimderit të gjithëve.